Ju përshëndes ka studio e lajmeve këtu në Euronews Albania, një transmetim i pasakon, sepse një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Lushnjë, një shpërthim i fuqishëm ka ndodhur rreth orës 16:05 minuta në vendin e quajtur rreth rrotullimi i plastmasit në një kapanon në ndërtim në qytetin e Lushnjës. Dyshohet se gjatë punës një vinçer ka prekur linjën e tensionit lart. Si pasojë shpërthimit ka humbur jetën shtetasi Landi Veçani, janë plagosur 8 persona të tjerë. Mes tyre edhe deputeti Bujar Çela, të cilët ndodhen në spital për ndihmë mjekësore. Deputeti është nështruar një ndërhyrje kirurgjikale, gjendja e tij shëndetësore paraqitet e rëndë. Deputeti Çela është deputeti i Lushnjës prej 2 mandatesh, i dal nga lista shumëemërore Partisë Socialiste. Karrierën e tij politike e ka nisur që në vitin 1991 kur u zgjodh antar i Partisë Socialiste në Kongresin e parë pas shëmbjes së diktaturës. Nga viti 2002 deri në vitin 2006 ka qenë sekretar organizativ i rrethit të Lushnjës. Për vitin 2012 është kryetar i Partisë Socialiste të rrethit të Lushnjës. Për sa i përket karrierës profesionale, ai ka mbajtur më parë poste të niveleve të ndryshme në administratë. Ditën e sotme ishte pjesë e komisionit të sigurisë, më pas ka lëvizur nëpër kapanone dhe magazina në të cilat ka ndodhur dhe shpërthimi. Dy prej të plagosurve janë nisur drejt spitalit të traumës për trajtim më të specializuar mjekësor. Policia rrethoi menjëherë magazinën ku ndodhi shpërthimi, ndërsa ambulancat dërguan në spital të plagosurit. Taulant Balla, ministri i Brendshëm, shkoi menjëherë në vend ngjarje, shkoi më pas në spital për të parë situatën e të plagosurve, janë këto pamje nga vendngjarja, nga ai shpërthim që ka ndodhur në vendin e quajtur rreth rrotullimi i plastmasit në Lushnjë, një gabim njerëzor. Pra ka qenë një gabim njerëzor ai cili ka shkaktuar në fakt këtë ngjarje të rëndë, siç e tham Taulant Balla ka qenë në spitalin rajonal të Lushnjës, ndjekim prononcimin e tij. Pasori ka humbur jetën pothuajse në të njerëshme drejtuesi i këtij manovratori i këtij mjeti. Është plagosur rënd një person tjetër i gjendur aty pranë brenda mjetit që të dyshohet të jetë i biri i viktimës, i cili siç e pasa po u nisur fal koordinimit me njëherëshëm edhe me shërbimin e urgjencës kombëtare për një trajtim më të specializuar në qendrën kombëtare të traumës. Dhe po ashtu në atë zonë bashkë me personat të tjerë, të cilët janë 7 në total të plagosur, është gjendur dhe deputeti i Lushnjës Bujar Çela, i cili ka marrë një plag për shkak të shpërthimit. Nuk jam një mjek të jap detaj, por mund t'ju them që plaga është arritur të izolohet dhe edhe ky plagosur, pra edhe deputeti, është nisur për një trajtim më specializuar pranë qendrës kombëtare të traumës. Pra, në total janë 3 persona të plagosur, të cilët janë nisur për trajtim më specializuar pranë qendrës kombëtare të traumës. Dhe siç e keni parë, ndihma e parë e dhënë këtu ka qenë do ta vlerësoja kyçe për të shpëtuar jetën e personave të plagosur. Mësohet për fat keq që edhe një tjetër viktimë është shënuar, mësohet sipas burimeve të Euronews Albania, por nuk dim të konfirmuar me gjitha të. Kam Mari Glen Bitën tani në vend ngjarje. Mari Glen, të përshëndes. Po, në fakt një ngjarje mjaft e rëndë shënuar pas ditën e sotme rreth orës 16 pas ditës në rrugën midis ish në vendin që njihet si ish plasmasi dhe rreth rrotullimit të Beratit, ku si pasoj me informacionin paraprake që kemi e një shpërthimi, duhet thënë, janë plagosur 8 persona, ndërkohë që ka patur nga ky shpërthim edhe një viktim. Situata ka qenë, ka ndodhur mjaft shpejt me gjithë ndërhyrjen e, le të themi, të ambulancave që kanë mbritur më njëherë, të zjarfikseve.
Por të plagosut janë transportuar fillimisht në spitalin rajonal të Lushnjës dhe më pas në gjendje, ata që kanë qenë në një gjendje më të rënd, orë në fundit janë nisur në drejtim të spitalit të Tiranës. Marie Glenn, ti nuk do largohesh nga vendngjarja, do kemi do rilidhemi bashkë sepse duhet të shkojmë më njëherë në spitalin e traumës për të lidhur me Brunilda Camin e cila na pret atje dhe për të na dhënë detaje të mëtejshme sepse për fat keq siç e thash, janë shënohen në dy viktima, do të kemi një lidhje telefonike me Brunon, me gazetaren tonë, e cila do të na konfirmoj edhe lajmin për viktimën e dytë, është një shpërthim i ndodhur rreth orës 4 të pasdites së sotme, ndërkohë me Marie Glenn mund të rilidhemi, por Marie Glenn të lutem nëse më dëgjon, do bësh disa plane nga vendngjarja për të kuptuar se çfarë po ndodh atje, a janë larguar të gjitha ato çka mbeti nga shpërthimi, pra le të shohim se çfarë po ndodh për te i kordonit të vendosur nga policia, ka përsëri punonjës, apo janë larguar të gjithë dhe gjithçka është boshatisur. Si është situata atje, por edhe me plane, Marie Glenn, po. Ok, do më lejoni për shkak se jam vetëm të marrë kohën time. Po. Ju më të shihni që ka ende mjaft ekspert të policisë në vendngjarje të cilët po bëjnë ekzaminimin e duhur. Për të zbardhur, le të themi, shkaqet e kësaj ngjarje të rëndë. Ekspertët janë ende në terren, ndërkohë që kanë mbetur janë mediat, por janë edhe disa banorë të zonës, të cilët kanë qenë të shqetësuar, pasi duhet thënë që për shkak të shpërthimit janë dëmtuar edhe mjaft bizneset të tjera dhe banesa që ndodhen në këtë zonë. Ndërkohë një prani të madhe e njerëzish në fakt ka patur pranë spitalit rajonal të Lushnjës, aty ku pasi ambulancat kanë bërritur njëra pas tjetrës, njerëzit të shqetësuar të afërmit e tyre, pra kanë shkuar atje për të parë dhe për të mësuar mbi gjendjen e të afërmve. E qartë, mirë, Marie Glenn, rilidhemi bashkë dhe shkojmë në spitalin e Lushnjës, është Hortensa Budla e cila na pret atje. Hortensa, të përshëndes, si është situata e të plagosurve në spitalin rajonal të Lushnjës? Mirë, të përshëndes, në fakt 4 prej të plagosurve janë transportuar me urgjencë drejt spitalit të traumës, ku ajo çfarë në fakt na bëhet me dije është fatkeqësisht se djali i person i shtetasit Vincerit që ka mbetur i vdekur në vendngjarje, po ashtu ka ndëruar jetë pak minuta më parë teksa ka mbërritur në spitalin e traumës, ndërkohë në këtë moment ajo që mund të shihni vinë të tjera autoambulanca për të transportuar personat që janë plagosur në këtë shpërthim pas ditën e sotme, rreth rrotullimit të plasmasit në Lushnjë. Ka qenë në fakt Vinçeri teksa ka qenë duke punuar me vinç, ka prekur telat e korrentit dhe linje tension të lartë dhe për pasoj ka pasur një shpërthim, nga ky shpërthim ka mbetur i vdekur Vinçeri dhe ajo çfarë raportohet është pak minuta më parë ka ndërruar edhe djali i tij rreth 24 vjeç. Ndërkohë raportohet si një tjetër pacient 17 vjeç është transportuar drejt spitalit të traumës, fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën, por teksa ne kemi qenë duke mbërritur për në vendngjarje kemi parë një numër të lartë automjetesh, autoambulancash që kanë bërë transportin e pacientëve të lënduar nga ky shpërthim. Bëjmë dije se i prekur dhe nga ky shpërthim është dhe deputeti i Partisë Socialiste Bujar Çela, i cili është futur me urgjencë në salën e operimit, ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë pak më herë ka qenë dhe kreu emergjencës kombëtare Skënder Brata, i cili në një deklaratë për media të shprehur se të plagosurit kanë lëndime të shumta në fytyrë, kanë djegje, por ende nuk bëhet me dije nëse mund të ketë dhe pjesë të tjera fraktura në trup. Ndërkohë kjo është situata Në spitalin e Lushnjës. Por, Hortensa, do rilidhemi bashkë, kam Brunilda Camin në lidhje telefonike kësaj radhe. Bruna ka mbritur me njerë në spitalin e traumës dhe pres informacion prej andej. Bruna, të përshëndes, më jep të lutem detaje të mëtejshme nga situata në spitalin e traumës këtu në Tiranë. Me pamje jemi në fakt në spitalin e Lushnjës, me të dy planet që po shohim në ekran, ky është një sjarim për gjithë shikuesit, jemi me vendngjarjen në rreth rrotullimin e plasmasit dhe në anën e majtë të ekranit tuaj, jemi me pamje nga spitali rajonali i Lushnjës, atje ku shkordoni policor, pasi ka autoambulanca të cilat ende marrin pacient të plagosur për t'i përcjellë në Tiranë. Por ngjarja e rëndë ka ndodhur në fakt